Komunitetet e peshkimit në gjirin e Guines janë në vështirësi. Instituti për studimet sigurisë në Afrikën e Jugut thot se këto vënde mund të umbasin më shumë se 2 miliard dolar çdo vit nga peshkimi palishëm, kryesisht nga anijet kineze. Një peshkatar nga Benini thot se po bëhet më vështirë të ushqej vajzën e tij dhe gruan shtatzën. Për momentin po vuajm shumë, numri i peshqve që arrim të kapim tani është shumë më i vogël. Asgjë nuk është më siç ishte më parë. Një aktivist në një qytet të vogël peshkimi në Benin thot se shtëpit janë bosh pasi antarët e komunitetit janë detyruar të largohen për të gjetur punë diku tjetër. Teknikat që përdorin disa njerëz në det të hapur kapin peshq që nuk janë rritur plotësisht. Kjo është arsyeja pse nuk ka më peshq. Do të jetë mirë nëse mund ta ndalojmë këtë praktik. Ka shumë peshkatar që përdorin rrjeta më të vogla, kështu që nuk kanë mbetur shumë peshq. Fondacioni Environmental Justice thot se anijet e palishme të peshkimit në Ghana përdorin flamuj ganez, por 90% e tyre u përkasin pronarëve kinez. There is an overwhelming call. Ka një thirrje të zëshme për të vendosur masa që do të sjellin transparencë. Makinat kanë targa identifikuese. E thon shumë thjesht, jepini secilës prej këtyre anijeve atë që ne quajmë një numër identifikues për të përjashtuar të gjithë ata njerëz që në shumë raste thjesht po vjedhin peshkun nga disa prej njerëzve më të varfër në planetin tonë. Kina ka mohuar në mënyrë të përsëritur të ketë bërë shkelje. Me një artikull në gazetën Global Times vitin e kaluar ku hedh poshtë ato që i quan thashë themet e medias perëndimore për peshkimin e palishëm të Kinës, duke thënë se Pekini ka forcuar mbikëqyrjen e anijeve të peshkimit në det. Benini, Ghana dhe Togo në vitin 2022 ran dakord për patrullimet përbashkëta dhe shkëmbimi informacioni me mbështetjen e Agjencisë Evropiane të Kontrollit Peshkimit përmes një qendre në Accra. Duhet legjislacioni, operacione, trajnimi dhe bashkëpunimi. Një nga gjërat kryesore që duhet të arrijmë është sigurohemi se ka pasoja për njerëzit që bëjnë peshkim të palishëm. Sa për këtë peshkatar në Benin, ai thjesht dëshiron të ushqej familjen e tij. Ne jetojmë me shpresë, kemi shpresë se do të bëhet më mirë. Peshkatarë të tjerë, me të cilët foli zëri Amerikës në Benin, thanë se patrullimet e përbashkëta, duke se po ndihmonin, ndërsa rezervat e peshkut po tregojnë shenja përmirësimi.